respektoj të tjerët. Baba, ka ardhur bërlogjio, tha djali. Baba i aktiv. Jo, Birim, ne jemi bërlogjint. Aja është mirëmbajtësi dhe ka ardhur që të nëndimoj neve. Mbjellja në mendjen e fëmijeve që të respektojnë, që t'i qmojnë njerëzit pa marë parasysh profesioneve, do të zvoglon të egoizmin dhe do të rriste ndjenjen e simpatisë dhe kujdesin ndaj të tjerëve. O ju që besuat, nuk bën të tallet një popull me një popull tjetër, me që të përqeshurit mund të jenë më të mirë se sa ata që përqeshin dikë tjetër.